Të nderuar shikues, ju përshëndes. Ky është parashikimi i motit për sot. Nesër sipas MeteoAlp, orët e paraditës do të sjellin mbizotrim të kthjellimeve në ulëtësirën perëndimore, ndërsa në zonat malore do të ketë kalime të pakta të vranësirave, të cilat më të dukshme pritet të jenë në shtrirjen lindore, por pasdita do të sjellë vranësira kalimtare në të gjithë territorin shqiptar, ku më të fokusuara do të jenë në zonat veriore dhe lindore, por mundësia për rreshje shiu është zero. Të njëjtat kushte meteorologjike do të na shoqërojnë edhe gjatë natës. Temperaturat e ajrit do të mbeten konstante në vlerat minimale, por do të rriten maksimalet duke u luhatur nga 14 gradë Celsius vlera me ulët deri në 38 gradë Celsius vlera më e lartë në rang territori. Era do të frymë mesatarisht me shpejtësi deri në 38 km për orë nga drejtimi jug perëndimor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim 3 ballë. Le të njihemi tani me motin për nesër në vendin tonë. Sipas MeteoAlp, territori shqiptar gjatë paradites parashikohet të jetë me alternime kthjellimesh dhe kalime vranësirash, ku kthjellimet më të dukshme do të jenë në zonat bregdetare, ndërsa vranësirat shfaqen më të shpeshta në zonat malore veriore, duke sjell rreshje të izoluara shiu. Pjesa e dytë e ditës sjell shtim të vranësirave kryesisht në zonat veriore dhe juglindore, duke krijuar mundësi për rrebeshje afatshkurtra shiu, por orët e vona të mbrëmjes sjellin dobësim të vranësirave, duke bërë që të ketë intervale me kthjellime në të gjithë vendin. Temperaturat e ajrit do të pësojnë një rritje të lehtë në vlerat minimale, por mesdita sjell rënje të tyre, duke u luhatur vlera ditore nga 15 gradë Celsius vlera me ulët deri në 37 gradë Celsius vlera më e lartë në rang territori. Era do të frymë mesatare në tokë dhe dërje fort në det, duke arritur shpejtësinë mbi 50 km për orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigjet detare një dallgëzim 4 ballë. Tani do të njihemi me motin për nesër në rajon dhe Europë. Sipas MeteoAlp, Europa lindore veriore dhe Britania e Madhe do të përfshihen nga një sistem i dendur vranësirash, i cili do të prodhojë rrebeshje shiu. Po ashtu, vranësirat e shumta do të kenë Alpet e Europës, zonat përreth tyre si dhe veriu i Ballkanit, ku priten edhe mini stuhi breshëri, ndërsa brigjet e Egjeut dhe Europa jugperëndimore do të ketë intervale të gjata me diell dhe kalime të lehta të vranësirave. Gjithashtu, përmirësohen ndjeshëm kushtet atmosferike në Europën perëndimore, duke sjell alternime kthjellimesh dhe kalime vranësirash të lehta. Të nderuar shikues, ky është edhe parashikimi i motit për sot. Vazhdo të shihemi sërish nesër.